me udhëhecit e listës sërbë. Gjaditës e me do të mbahet mbledhja e kshidhët të përgjithë të lidhjes demokratike të Kosovës, ku pritë të vendosët për shpallin e zgjedhjeve të brendshme. Mbledhja e kshidhët të përgjithë shumë të lidhëkës njës në ora 16. Këta kem vjen pas mbledhje së kryesisë së lidhëkës të cila u zhvillua të mërkurën, ku diskutua për të njëjtën qështje. Kujtojmë se zgjedhët e fundit të regullta të këti subjekti politik janë zhvilluar në vitin 2019, gato zgjedhën e kryet të partiz dole Lomir Abdijiku.